Çështja e furnizimit me ujë mbetet një nga treguesit kryesor të cilësisë së jetës dhe investimet në këtë produkt mund të konsiderohen lehtësisht si shpreha më e lartë e kujdesit ndaj konsumatorit. Ujë i ftohtë Epelena është produkt i cili përmbush kriteret rigoroze të certifikimit ndërkombëtar në të gjitha parametrat e tij. Pas testimeve në Shqipëri dhe më pas Greqi e Itali nga institucione akreditimi cilësie me standarde të Bashkimit Evropian, ky ujë rezulton se gëzon një burim natyral me rrjedhje të lirë dhe pa nevojë për trajtime shtesë. Përveç pastërtisë mikrobiologjike, përbërësit e tij fiziko-kimik janë të qëndrueshëm ndër vite, gjë që tregon se ky burim kurrë nuk ka pasur ndotje apo ndërhyrje. Vetë sistemi menaxhimi të cilësisë së ujit të ftohtë Epelena është konform standardit ISO 9001-2015. Sasia e kriprave dhe mineraleve është e kontrolluar dhe në nivelet e duhura për të ofruar një test të shëndetshme ndaj çdo grup moshe. Investimet në ujin të Epelena nuk janë të vetmet projekte të ndjeshme ndaj konsumatorit që kompania ka ndërmarrë. Së fundmi në përgjigje të ndotjes ndaj mjedisit, uji i ftohtë Epelena ka revolucionarizuar transportin e shitjeve, duke transformuar një pjesë të madhe të flotës së tyre me makina 100% elektrike, të cilat kryejnë procesin purifikues të ajrit të 10 mijëra pembe në vit. Ky investim vjen pas atij të sistemit fotovoltaik, ku nëpërmjet një transformimi prej 360.000 eurosh, uji i ftohtë Epelena ka shtuar 3221 metër katror me panele fotovoltaike, të cilat mbulojnë 60.9% të nevojës për energji. E përkthyer në ajër, ky investim redukton 360 ton dioksid karboni në vit, sasi e barabart me 10576 pemë të nevojshme për të përthithur këtë sasi dioksid karboni. Nga burimet e nën tokës deri te pastërtia e ajrit, uji i ftohtë Epelena kujdeset për të vendosur standarde cilësie për të gjithë industrinë dhe jetët e konsumatorëve.